Përshëndetit të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku një supë me mishpule dhe kos. Është një recetë shumë e thjeshtë dhe shumë praktike me përbërës që të gjithë e kemi në shtëpinë tonë. Këtë recetë mund të përgatisni për iftar, por edhe mund të ruani si recetë dhe të përgatisni gjithmonë për familjen tuaj pasi më besoni që është një supë shumë e shijshme dhe shumë shpejt do të bëhet e preferuara juaj. Në kanalin tim kam sjell edhe versione të tjera të supës me mishpule dhe kos, por këtë herë receta është pak më ndryshe nga herët e tjera. Prandaj le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e recetës. Për këtë recetë un kam përdorur kofsha pule, por ju mund të përdorni çfarëdo pjesë nga mishi pulës që keni dëshirë. Por mund ta bëni edhe me mish qengji nëse doni. Mishin e pulës në fillim do t'i japim një skuqje të lehtë në një tenxhere apo në një tigan ku kemi shtuar edhe një lugë gjelle me gjalp ose edhe vaj. Mishin e kaurdisim nga të dy anët derisa të marrë një skuqje të lehtë. Dhe më pas, kur mendoni që mishi ka marrë skuqjen e duhur, në tenxhere un kam shtuar një lugë gjelle me oriz dhe kam shtuar edhe ujin. E mbushim mirë tenxheren me ujë, pasi në këtë rast do të na duhet që mishi të zihej për një kohë të gjatë, derisa mishi të shkëputet kollaj. Gjithashtu, un kam shtuar edhe një buljon me erza pule, mund të shtoni buljon me erza perimesh, ose mund të mos shtoni asnjë gjë fare. Dhe tani mishin e pulës do ta lëm që të zjej, derisa të shikoni që mishi pulës është gati. Pasi mishi pulës ka zjer, dhe ju mendoni që supa është gati, tani në një tigan do të hedhim një lugë gjelle me gjalp, do të shtojmë aty dy lugë gjelle me miell, dhe do të bëjmë kaurdisjen e miellit në zjarr mesatar të ulët. Në këtë rast, kaurdisjen e miellit do ta bëjmë derisa mielli të fillojë të ndryshojë pak ngjyrë, pra jo ta djegim, por sa të ndryshojë pak ngjyrë, për të paktën 2 minuta në zjarr mesatar të ulët do ta kaurdisim miellin duke të razuar her pas here. Gjatë kësaj kohe, në tigan do të shtojmë edhe 2 thelpin hudre të prerë, gjithashtu do të shtojmë edhe pak piper të kuq, ose mund të shtoni pak salc speci. Dhe tani, të gjithë përbërësit i të razojmë mirë, dhe më pas, do të shtojmë në tigan, edhe pothuajse një gotë me ujë të ftohtë, dhe do të bëjmë të razimin e miellit me shpejtësi, në mënyrë që miellit mos na bëhet kokra-kokra. Kur shikoni që e gjithë masa e miellit është bërë e një traqme, pra mielli është tretur komplet, tani të gjithë masën e tiganit do të ashtojmë tek tenxherja ku kemi supën. E trazojmë mirë e mirë miellin me pjesën e lëngut në mënyrë që e gjithë masa të trazohet mirë, dhe tani komplet supën do të lëmë që të marrë valë në zjarë mesatarë për të paktën 10 ose 15 minuta, ose derisa të shikoni që supa ka arritur trashësinë që doni. Edhe në momentin që mendoni që supa ka marrë trashësinë që duhet, tani e fikim zjarrin dhe do ta lëm supën që të ftohet pak përpara se ne t'i hedhim kosin.
kur mendoni që supa është ftohur pak, pra e ka humbur atë avullin e nxehtë të vlimit, tani do të shtojmë edhe kosin në tenxhere. Unë kam shtuar një tas me kos. Përpara se ta shtojmë kosin në tenxhere, do të marrim pak nga lëngu i supës, e hedhim te kosi dhe e trazojmë mirë e mirë, derisa të bëhet një masë homogjene dhe më pas të gjithë masën e kosit e shtojmë tek tenxherja me supë. E trazojmë mirë e mirë të gjithë supën dhe tani supën e keni gati. Mos harroni që këtë supë ta servirni me lëng limoni pasi del me të vërtet fantastike. Gjithashtu sipër mund ta servirni me gjalp të skuqur, me gjalp të skuqur me pak spec ose me pak piper të kuq, ose edhe me vaj ulliri, pra si të keni dëshirë. Dhe t'ju them që është një supë shumë e mirë, shumë e shishme, plot vlera ushqyese, dhe tani për periudhën e Ramazanit është fantastike. Siç pat edhe vet, ishte një recet shumë e thjesht, me fare pak mundim, prandaj, mos hezitoni ta provoni edhe ju për familjen tuaj. Mund t'i jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miq dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos nguroni të abonoheni në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme, bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.